Në vitin 2016, asnjë mjet nuk do të kaloj testin e kolaudimit nëse nuk plotëson normat e reja të gazrave të shkarkimit të motorit, thuhet në udhëzimin e Ministrisë së Transportit. Ndërkohë që në testin e kolaudimit do të skualifikohen mjetet të cilat lëshojnë tym me ngjyrë të zezë, që kanë rjedhje apo kanë nivelin e minimos më të lartë se norma e përcaktuar nga prodhuesi. Ministria e Transportit e Infrastrukturës njofton se zbatimi i këtij udhëzimi do të nisë nga data 1 korrik 2015 dhe do të gjejë zbatim në tre faza. Në fazën e parë, 1 korrik 31 dhjetor 2015, sipas këtij udhëzimi do të nisë zbatimi normave të lejuara plus shtesat respektive të përcaktuara në udhëzim të nivelit të gazrave në testin e gazrave në kontrollin teknik të detyrueshëm. Automjetet që të i kalojnë këto nivele të element vendotës nga gazra do të marrin rezultat negativ të kontrollit teknik të detyrueshëm. Edhe pse qyteti i Gjirokastrës nuk është shumë i prekur nga dhotja e ajrit, ky zbatim pritet të sjellë ulje të ndotjes. Në fazën e dytë, prej 1 janar 31 qershor 2016, do të gjej zbatim aplikimi normave të lejuara plus gjysmën e shtesave respektive. Faza e tretë do të jetë faza përfundimtare e këtij zbatimi, ku do të aplikohet zbatimi rigoroz i normave të lejuara të element vendotës nga gazrat e automjeteve në përputhje të plot me direktivën europiane.